Gazetari Artan Hoxha ka rrëfyer një detaj gjatkohës që Eldi Dizdari u arrestua në Emiratet e Bashkuara për llogari të drejtësisë italiane. Hoxha tha se gjatkohës që Dizdari ndodhej në Burg u pushuan nga puna 20 punonjës të institucionit, pasi u akuzuan se ata ishin korruptuar me 1 milion dollar. Sipas gazetarit, Dizdari ishte i privilegjuar pasi i shkoni në Burg ushqime nga restorantet më të mira në Dubai, takohej shpesh me familjarët edhe pse ishte koha e Covid, si dhe brenda në Burg arriti të fusë një telefon që kishte një program të kryptuar. Gjatkohës që ai ka qenë në Burg në Dubai, ka patur një ngjarje tjetër, janë arrestuar 22 punonjës të Burgut ku mbahet Dizdari për shkak të akuzave për korrupsion. Ata akuzohen se e kanë ulur nivelin e sigurisë duke lejuar që Dizdari të shkonin ushqime nga restorantet më të mira në Dubai, të takohej më shpesh me familjarët, së treti ai kishte mundur të fuste brenda Burgut një telefon i cili punonte me një program të kryptuar i cili përdorej gjerësisht nga bota e krimit. Ishte një program që e futi FBI-ja amerikane, tha ndër të tjera Hoxha në një intervistë televizive. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.